Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka shpërndar në llogarinë e tij zyrtare në Facebook të njëjtën mbrëmje disa fotografi nga pritja e presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe zonjës së parë të Francës Brigitte Macron para fillimit të edicionit të 5 të forumit paqes, i cili do të filloj punimet mes 10 dhe 11 nëntorit në Paris. Ai ka udhëtuar të mërkurën drejt Francës ku me ftesë presidentit francez do marë pjesë në i panel diskutimi, por pritja të ketë dhe aktivitetet të tjera përfshirë takime bilaterale. Forumi paqes është një event madhështor tradicional, ku liderit botëror, diplomat, krerët e organizatave ndërkombëtare dhe personalitetet të shoqërisë civile mlidhen për të adresuar nevojat e bashkëpunimit të shteteve për çështjet e ndërvarura, posaçërisht në kohra të turbulencave ndërkombëtare dhe në ndryshnime e kërcënimeve të sigurisë. Në TV Televizion ka mësuar nga burime ndërkombëtare se kryeministri kosovar dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet takohen për të diskutuar hapat e radhës drejt zbatimit të marrëveshjes bazë të Brukselit të 27 shkurtit dhe aneksit të implementimit në orë të 18 marsit, në kuadër të përpjekjeve të bashkësisë ndërkombëtare për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve. Partia Serbëve të Kosovës e drejtuar nga politikani Aleksandar Jablanović ka reaguar pas deklaratave të diplomatëve për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Sipas tyre, deklarata e diplomatëve është një hyrje e mirë për ndonjë komedi televizive. Në reagim thuhet se megjithatë, duke qenë se jetojmë në një kohë tensionesh të rrezikshme dhe për shkallëzimit të mundshëm të tyre, nuk ka vend për shaka dhe lojra. Asociacioni si një projekt për të cilin është rënë dakord saktësisht 10 vite më parë me garanci nga Perëndimi, tani ka nevojë për disa të dashur perëndimor që të shërbejnë si mask për spastrim etnik të serbëve dhe heqjen e të gjithë të drejtave që i garanton edhe kushtetuta. Serbët nuk do ta pranojnë kur asociacionin nëse kufizohet si një mjegull në të cilin duhet të humbasin identitetin dhe të drejtat e tyre. Sipas Aleksandar Jablanović, asociacioni duhet jetë në përputhje me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Në deklaratë thuhet gjithashtu se askush nuk është konsultuar me serbët nga Kosova dhe as nuk ka marrë parasysh nevojat dhe interesat e tyre, edhe pa serbët dhe pëlqimin e tyre nuk ka asociacion. Vetëm përmes pushtetit ekzekutiv mund të arrihet në pozita nga të cilat mund të përmirësohet jeta e serbëve dhe gjithçka tjetër është vetëm një konfirmim se Albin Kurti nuk është i vetëm në planin e tij për të dëbuar në heshtje serbët nga Kosova me të gjitha mjetet dhe se ai ka aleat dhe mentor nga Perëndimi për këtë qëllim, thuhet në deklaratë. Ish kryeministri Slovenis Borut Pahor ka konsideruar se nëse do të ekzistonin lider si kurse ish kancelarja e Gjermanis Angela Merkel, Aleksandar Vučić do t'i zbaton të obligimet që rjedhin nga marveshja bazë dhe aneksi implementimit përfshirë njojen e Kosovës. Më kujtojt që ajo ka patur një takim me ish presidentin serb Boris Tadić dhe në fakt ka dashur të dëgjonte prej ti se ai ka qenë gati për një lloj njoje të Kosovës. Ka thënë politikani sloven, teksa dhe ka se Bashkimi Europian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës presin nga Vučići të zbatojë marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut. Nuk është e nevojshme që ai ta njohë de jure Kosovën, por të bëjë diçka të madhe për të sjellë lehtësim që nuk është tani. Ka theksuar Pahor dhe ka shtuar se dhe Kosova duhet lëviz drejt përmbushjes së detyrimeve që burojnë nga dialogu për normalizimin e marrëdhënieve, përfshirë themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Ish presidenti dhe kryeministri sloven ka folur ndër të tjera dhe për sulmin terrorist të paramilitarëve serb në Banjsk të Zveçanit, komunë banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, duke thënë se nëse vërtetohet përfshirja e Serbisë në këtë akt agresioni, atëherë rruga europiane e shtetit serb do të ndryshojë në një mënyrë thelbësore.